Horoskopi ditor data 23 qershor 2024 ju njohim me parashikimin astrologjik të vjetrit për 12 shenjat zodiakale. Ju ftojmë të abononi në PubliHype duke bërë subscribe dhe duke ndjekur të parë. Shenja e parë zodiakale është Dashi. Keni kafshuar më shumë se ç'mund për t'yjni dhe nuk është turp të kërkosh ndihmë dhe suport. Marrni një qendrim për ulur prej të tjerë të cilët mund t'ju shohin shumë respekt dhe mund t'ju suportojnë në gjeshmërinë që keni me njëri tjetrin. Në vend që të pretendoni të përballeni me një person të komplikuar, është më mirë që të merrni këshilla midis palëve. Demi. Qëndroni më konservator me paratë dhe nuk është koha të blini gjëra luksoze, duke patur disa para. Më një anë do të jeni në gjendje që të mbuloni dhe shpenzimet e papritura, të cilat do të mund të jenë jashtë parashikimeve dhe mund të jetë nevoja për të rregulluar makinën apo dhe për të riparuar diçka të nevojshme. Binjakët, miku më i mirë ose partneri juaj apo ju zëfrymë dhe jeni lodhur duke justifikuar në çdo lëvizje, pavarësisht se gjithçka do të shkojë në ndryshimin e mëvonshëm, është koha për të relaksuar sado pak. Gafordhja, dhe në planet e mirë caktuara do të jetë një mënyrë për të sqaruar dhe në vend që të bini viktime e frustrimit, shfrytëzoni këtë mundësi për të shijuar disa momente më personale dhe intime me partnerin tuaj potencial. Pa u mburkoj vjen me shenjën e Luanit. Të tjerë nuk do të mirpresin idetë tuaja kreative dhe në vend që të derdhni energjinë kanalizuar në projekte shitje, është më mirë të kërkoni audiencën që ju synoni dhe kërkoni. Merrni pjesë në takime të cilat do të jenë të rezervuara për ju. Virgjëresha, po bëni shumë gjëra në gjithën kohë dhe njëkohësisht në fakt do të jetë pranimi më i madh i detyrave dhe fillimi i vendosjes të disa kufive të cilat do të jenë të dobishme për karrierën dhe stimujt tuaj. Peshorja, si shenjë balancuesi që jeni do të jetë vështirë që të jeni optimist në situatat e vakta të cilat janë në botën tuaj profesionale, por në vend që të përpiqeni të shihni gjërat në katër cepat, pranoni realitetin tuaj. Akrepi, lufta me borxhet do të shteroj energjitë tuaj dhe shkuat të hartoni një plan për të përmirësuar gjendjen tuaj financiare, konsolidimi i huvave të cilat do të jenë të thjeshtësuara do të jetë një gjë shumë e mirë për të ardhmen tuaj. Dhe pa u ngurkovjë me shigjetarin, i cili në fakt një partneritet juaj ka arritur një ngërçë dhe në vend që të përpiqeni të zgjidhni çështjen, është mirë që të bëni një tërheqje strategjike dhe të shijoni planet. E ndërsa për britësjapjen tregoni inteligjent në pozicionimin e punës që keni në botën tuaj profesionale, nëse zbuloni një tradhti që ndroni i qetë, merrni hapa për të larguar këtë problem nga jeta juaj dhe bllokoni këta persona në mediat sociale. Ujori. Nëse po të ndoheni të tregoni një sekret mos e bëni dhe një heshtje misterioze ka përqenë në jetën e avantazhit tuaj, dikush po pretendon se është miku juaj, ka një agent të fshehur, motive të cilave askush nuk i di, por ju duhet mendoni për veten tuaj. E 12-a zodiakale peshqit. Kujdes për jetën tuaj optimiste në punë dhe ju mungon përvoja për të kursyer më shumë departamentet e rëndësishme dhe duhet lëni në sfond gjërat të cilat kanë të bëjnë me fijen e pushtetit. Përgatituni për sfidat e ardhshme, nëse nuk do jeni të mundur që të gjeni veten një pozitë ekzekutive, zhvilloni sa më shumë intuitën tuaj.